Manjaku i radhës na ka rikthyer sërish në qytetin e Prizrenit, aty ku jemi njohur me profesor Fazliun, që gjuante në Facebook vajzat e mitura. Është e mitur dhe ju keni tentuar dhe i keni kërkuar asaj marrëdhënie intime. A nuk është? Dhe me avniun, lëpirësin më të famshëm të këmbëve në treva shqiptare. Lëpirja mirë, ëh? Unë jam Aida, nga emisioni Piranjat. Do ma lëpish këmbën tani. Por, në ndryshim nga dy të parët, manjaku i radhës është mekanik. Elvis e 45 vjeçar, është shumë këmbgulës dhe i drejt për drejt në kërkesat e ti, me një herë sa po vjet në kontakt me ne. Po si u njohëm me të? As pak e vështirë. Një vajzë në moshë e cila po ngacmohej në mënyrë të përsëritur në rrjetet sociale nga manjaku, preferoi ta ndante me ne eksperiencën e saj. E gjitha e bazuar në një dialog të vështirë me protagonist këtë person. Pas thirrjeve të vazhdueshme pa përgjigje dhe çateve insistuese të manjakut, vajza mundohej që ta shmang me të gjitha format, por ai pa humbur kohë e çon komunikimin në një fazë tjetër. Dhe këtu ndërhyjmë ne. Siç ka ndodhur në të gjitha rastet kur pas kontakteve me prindrit kemi ndërhyrë në çatet e vajzave denoncuese, përgjigjet janë të shkurtra, të thata dhe pa i dhënë as pak shkak për të menduar për krijimin e një raporti. Madje duke ja kujtuar vazhdimisht se vajza është në mosh. Por pavarësisht këtyre përgjigjeve, manjaku vijon me insistim të përdor chatin në format më perversa. E gjithë kjo këmbngulje prej pedofilit të sëmur, vetëm për të patur një foto të vajzës minorena. Ndërsa ne duke u hequr si vajza refuzojmë vazhdimisht, ai dërgoi një kolazh fotosh të organit gjenital, duke shoqëruar me komente plot perversitet. Hapi radhës i manjakut nga Prizreni është dërgimi videove dhe fotove me material pornografik. Pavarësisht se vajza nuk ka shfaqur për asnjë moment interes për këtë sektor. Asnjë ndryshim nga manjakët dhe pedofilët e mëparshëm. Aq sa duket se të gjitha çatet në tema që kemi trajtuar i ka shkruar një dore vetme. Madje një lloj si të tjerët, ai dërgon pafund foto selfie dhe video teksa masturbohet. Dhe perversitetit nuk ka se si të mos i bashkangjitet gjithmonë edhe karakteri që kanë premashtruesi këta persona. Zakonisht ata hiqen si të pasur me një jetë të qetë dhe pa angazhime familjare. Shumica prej tyre deklarohen sikur jetojnë në perëndim. Kjo për të dukur më interesante për ballë vajzave në chat, që shpeshherë janë në mosh. Nga kjo kategori manjakësh, nuk mund të bënte përjashtim edhe mekaniku Elvis, i cili i shkruan vajzës se jeton në Gjermani. Elvisi thotë që nuk është gënjeshtar, por edhe ne nuk jemi budallëqë që të shkojmë deri në Frankfurt për të atakuar. Prandaj, pas se kemi marrë të gjitha informacionet, udhëtojmë drejt Prizrenit për ta gjetur në oficinën ku punon. Elvisi? Po. Çfarë mendimi ke ti për manjakët e pedofilët? Ku nuk kanë gjetur pas më? Por të marrë një mendim.
Se di. Ke familia? Po, kam. Sa fëmi? Dy. Vajza? Vajza dhe djalë. Sa vje? Vajza 17, djalë 15. Por nëse dikush në moshë të madhe do t'i shkruante e vajzës tuaj, si do reagon? Po, inshallah mos më ndodhë kur që keqë tani. Pra ju si prind nuk do t'a lejonit ku? Po, thash inshallah mos më ndodhë diçka keqë, atë si prindre, si çdo prindër edhe unë qashtu. Pra do t'i bënit personi që do t'i shkruante? Ngo, na në Kosovë kena polici, në lajmërojmë policinë edhe tani policia letë. Pra do njoftonit policinë? Po, dhe. Elvisi, si prindi një vajze 17 vjeçare, është fare i qartë se çfarë do të bënte në një rast të tillë. Po ju i shkruani vajzave të mitura? Jo. Asnjë? Jo. Je i sigurt që nuk i ke shkruar asnjë vajzë? Jo. Anxhela, se ke shkruar që jeton në Tiranë? Si di se? Mos më gënje, se unë i kam biseda të gjitha. Fotot e tua nude që dërgon? Jo, jo. Mos gënje, se i kam gjitha mesazhet e tua, fotot tua nude që i thua jetoj në Gjermani dhe punoj atje, punoj në aeroport, do viti u takoj. Tani po gënje unë apo ju? Jo, jo, as ju. As ju, as unë, thot mekaniku. Për këtu dikush po gënjen. Dhe sigurisht ata nuk jemi ne. Po nuk ju vjen turp që jeni dhe familjar, keni dhe një vajzë 17 vjeçare? A të vjen turp ndjesh keq tani? Qysh? A ndjesh keq tani? Po dhe. Për veprimin që ke bërë? Po. A ti kërkosh falje? Po dhe. A ju shkruan dhe vajza të tjera ve si që shkruan asaj në moshë? Jo, jo. Po pse i ke shkruajt? Po, sa po dhe. Nuk është e vështirë për të gjetur. Shiko sa ti është të gjeta. Ti the jetoj në Gjermani ndërsa unë të gjeta në Prizren. Po dhe. Tani të shkoj dhe unë policisë do bënit dhe ju të gjetin që e për vajzën tuaj që më tatë pak më parë. Unë... Gabim. Gabim nga kush? Nga unë. Pas se ka bërë gjithë kohë, si kur nuk kupton se çfarë i themi, më në fund, a i ka pranuar gjithka. Por gjithmonë ka vazhduar me sjelljen e ti, prej gjoja personit të pa informuar. Ajo ju ka thënë që unë jam e vogël, ti e baba i, mos më shkruani më, mos më beznisit dhe ju vazhdoni të këmgunit si kur do bëshë shoku i saj, do ta mësonit si kryet sekset gjitha me ranë. Po. Se e bën Elvis? Po, kështu kemi shkryt tjesht, adin jo... Si më thua është tjesht ti ke dërguar foto nuda, herë pasera. Pas e ka deklaruar se ka shkruar fare tjesht, dhe ashtu fare tjesht ka dërguar fotot gjenitaleve tek një vajzë në mosh. Mekaniku është kujtuar se po filmohet. A mu shmenar ato se pengone? Të pengone ajo, të pengojnë gjërat të tjera. Perversiteti tua, jo kamera. Pse e gënjeve që e në Gjerman? Po kemi shkryt ashtu atin. Pse e gënjeve? Pse i te që unë dua nusa, ndërkohë që ti ke dy fëmi? A mu shmenar? Shikon në sy, jo nuk mund të ndalim atës, më shikon në sy dhe po të pës. Pse? Rëzni, nuk shikoni familjen. Nuk të vjen tur? A mu ishme në alë ato? Jo, nuk mund të ndala. Nuk të vjen tur? Po më vjen, po tash. Qëpa? Vonë. Kush është vonë? Unë. Në gënjeshtrat e tyre, manjakët, nuk kursejnë as familjen. Kur epshi dominon në mendjet e tyre, ata janë gati të mohojnë çdo kënd. Një lloj, si në këtë rast. Pse e mohon familjen? Okej, okay, u prit, domethënë gabimi jam edhe tash. Po pse e pranon tani? Se pak më parë më thej që nuk është e vërtetë. Po po, na kena shkruajt, por jo kena shkruajt, i ke shkruar ti. Po. Atë ka thënë që jam e vogël. Po. E s'du me folë se më pengon ato. Të pengon? Kus të pengon? Po kur shkruan të pengon? Nese tash ti. Si nese, mos se vjen turp. O ti le tash. Të të le ty duke ju shkruar, duke avuzuar me vajzat. Duke kërkuar të qosh në hotel, këtë të le. Më përë se ati në të shkruar je shumë i shkathët. Okej, okay, kum ka bu tash. Sfar? Kum ka bu tash. Ke gabuar. Po dhe... Jam e sigur që ti sërish do shkruash e tek të... Jo, vek. Vetëm Anxhelën ke shkruar, nuk ke shkruar me tjera? Jo, jo, jo. Mo pse janë që të pytje më dhe kum thonë, kum pranu edhe u kryu tash. Po bezicesh me pytje? Po jo, po njëjtë që të pytje, njëjta janë, apo? Mërzita? Jo, jo. Elvisi duke ti lodhur nga pytje tona. A i vazhimisht pranojnë që ka komunikuar me vajzën në mosh, por ashtu thjesht sa për bisedë. Prandaj, ndoshta ka nevojë që t'ia freskojmë pak sa memorien. Çfarë është kjo këtu? Të pëlqen? Ndërkohë që do t'jam e vogël. Ha? Nëse ta shuh. Të pëlqen? Nale mikrofonin, hajde ik. Ta ndalun mikrofonin ti do dalësh me fytyrë për të të parë të gjithë dhe të shikojnë se çfarë perversia, çfarë manjaku je, duke bërë veprimet e tilla. Në regu, u kry, haqë. Kus u kry? Se shkryrë akoma, kus u kry? A të shkojmë bashkë atje të këvëndi punës të tregojmë dhe kolegëve të tu, kus jeti? Jo, ve leta. Ke turp nga kolegët? Leta. Nga kus ke turp? Më thuaj. Nga vetja, nga familja, apo nga kolegët? Apo nga unë? Se s'më duke shtipi turpësëm, e kuptam?
Mama, për fol, se kam marrë nga Tirana për ty, për të takuar për ballë, se ishe shumë hamshor. Më tregojnë si. Lidhe besimtar, a? Fal për zbaka? A mund t'i bëj njëri që beson këtë veprim? Po më të rekon kry, do me thane tash. Ku ti kërkon falje? Qa qikës? Po familje, sëndë. Po fëmive të tu? Ju kërkon falje? Po. Mund të bashosh. Faleminderit. Faleminderit për çfarë? Po që të më ke pranu. Nuk ka pranoj unë falje. Po, ajo qika ose këta. Mos i shkruaj me të vogla. Natën e mirë. Mos i shkruaj me vajzave të vogla. Jo. Yeah.